Policia e shtetit është lënë vetme në luftën përballë krimit dhe kontrollin e territorit për të ofruar rend dhe siguri. Është ky konstatimi ministrit të Brendshëm Sandër Lleshaj, i cili në strategjinë ndërsektoriale për sigurinë në komunitet për 5 vitet e ardhshme kërkon angazhimin e 61 kryebashkiakëve në këtë sfidë, e cila nis nga kanabisi, krimet mjedisore, krimet ndaj pronës, jetës e deri tek dhuna. Ndërrisit e kësaj strategjie janë futja teknologjisë për patrullimet me dron, angazhimi strukturave së policisë bashkiake, si dhe zyra policie në çdo bashki për koordinimin e kontrollit të territorit. Në dokumentin e siguruar nga raport TV për strategjinë e sigurisë për vitin 2021-2026, theksohet se pushteti lokal neglizhon kryerjen e detyrave duke lënë të vetme policinë. Strukturat vendore të policisë së shtetit janë të organizuara dhe të ndara në të gjithë territorin dhe ushtrojnë përgjegjësitë e tyre funksionale dhe realizojnë detyra në kontrollin e territorit për parandalimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale dhe të paligjshmërisë në territor, por aktorët e tjerë vendor që kanë detyrim për kontrollin e territorit nuk ushtrojnë përgjegjësitë që i ngarkon ligji ose i ushtrojnë ato në nivele minimale. Mëtej, ky raport kërkon nga kryetarët e pushtetit lokal dhe 61 bashkive në vend angazhim konkret. Kryetarët e bashkive, njësive administrative, nuk duhet të jenë partner pasiv në këtë proces, ata duhet të uzojnë zgjerimin në kësaj lëvizje, drejt qeverisë orientuar në komunitet, në nivel vendor. Koordinimi dhe bashkëpunimi me organizatat, forumet dhe institucionet jo qeveritare konsiderohet si shumë e rëndësishëm, pasi përfshirja e tyre do të kontribuojë në sigurinë e komunitetit. Ndalur tek roli policisë bashkiake, strategjia firmosur nga ministri Lleshaj thotë: Krimi një fondit të veçantë për sigurinë në komunitet, planifikimi i buxhetit bashkiak për çështjet që lidhen me sigurinë dhe rendin në komunitet, përfshirje çështjeve që lidhen me emergjencat civile, vendosje e pajisjeve monitoruese teknologjike nga institucionet vendore për të ndihmuar në identifikimin dhe parandalimin e ngjarjeve kriminale dhe qytetarëve me rrezikshmëri shoqërore në bashkëpunim me policinë e shtetit në konceptin e Smart Cities. Rishikimi i rolit dhe përgjegjësive të policisë bashkiake si dhe përmirësimin e kuadrit rregullator dhe fuqizimin e bashkëpunimit të strukturave të policisë bashkiake me strukturat e policisë së shtetit. Policimi në komunitet nuk do të jetë më një funksion që do të kryhet nga polici zonës, i cili kryen edhe arrestime, kontrole banesash apo operacione, por sipas këtij dokumenti do të jetë një strukturë veçante mirë paguar dhe mirë pajisur me mjetet dhe uniform të dedikuar. Kjo strategji parashikon edhe krijimin dhe funksionimin e këshillave vendor të sigurisë publike, të cilat deri më tani nuk kanë funksionuar, duke sjell edhe mungesën e kontrollit mbi territorin, duke nisur nga zonat urbane e deri tek ato rurale, të cilat janë jashtë kontrollit. Institucionet që kanë detyrimin e kontrollit mbi territorin, monitorimin e situatës së kriminalitetit, sipas strategjisë përcaktohen nga Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit, Ministrit e Linjës, Arsim, Infrastrukturë, Shëndetësi e deri tek Prefekti i Qarkut, Këshillat e Qarkut, Krerët e Bashkive, Drejtoritë Arsimore, shkollat, universitetet, organizatat jo fitimprurse, deri tek media kombëtare dhe lokale.